po i marrin urdhrat për stërvitjen e parë pas pushimit dimror, por pauza ka sjell ndryshime të rëndësishme te treher kampioni Kosovës Drita nga Gjilani. Ata e kanë emëruar trajnerin e ri e ai është Arsim Thaçi. Ky i fundit nuk e fshek natsin për detyrën e re. Gjitha lejtar që pas që mi pas do ekip tjetër që i kom qanë të kalumen. Jun lejtar cilësor dhe përgjigja jam në raport me klubin të lejtar ka qanë se gjitha lejtar janë të pranushëm për mu. Unë i vlerësoj shumë, shumicën për tyne dhe i njo personalisht, disa për tyne dhe kom pas në për ekipe ko kom punu. Me gjithë faktin se është i knaqur me kontingentin e ekipit e tha që nuk e përjashton mundësin për transferimet të reja në afatin kalimtar të janarit. E drejtori sportiv i klubit i tregon arsyet e përzgjedhjes së Thaçit në krye të ekipit. Ka qenë njëri prej trenerëve i cili e ke menduar që me punën që ai e bën i përshtatet më së miri këtij kontingjentit lojtarëve që na e kemi, duke pas parasysh që janari nuk mund të sjellë shumë ndryshime, andaj më menduar që me këtë kontingjent lojtarëve që e kemi, me sjell një trener i cili mundet shumë shpejt më përshtat te ky grup. Ndryshime pozitive pret edhe kapiteni i ekipit. Gjithmonë sit mund të sjellin diçka të re dhe gjithmonë do të jetë ndobi të ekipës në varësi të përshtatjes së lojtarëve me trenerin, mirë po ne përparësi kemi sepse e njohim trenerin, shumë lojtar kanë punuar me të dhe treneri na njeh shumë mirë. Arsim Thaçi u emërua si shef i shtabit teknik të Drita pas shkarkimit të Ardian Nuhiut. Në të kaluarën, trajneri 51 vjeçar ka drejtuar ekipët si Dykorriku, Trepça 89, Prishtina, Flamurtarje, Sfundi, Malisheva.